Azi e pres pushimin. Pushimin, që ato atisht e me pyse, nga njerë vjen vikendi, po e the edhe te, ju gjithmona bjen me shfrytzu për pushim. Në ato pak vikende, nëse mund të them kështu, qka ke qef me bo mas te për me? Qka konsideron pushim? Si shplodhesh nga mendja, nga fiziku, ke qef largimin komplet nga rutina, nga qyteti, ka diçka që bën zakonsh? Po, une kryesisht në shumizin e vikendeve, më dashke me i adaptu edhe one pushimin për shak që gruja për nëjke dhe aja ka pos vikendin e lirë. Shumit zënë rrasë kemi shku në Drenic, onë jam këty në vend lindje edhe atje nuk e di është, unë e gjej pak një farë rehatije, se di në ashta që në qatë vene këm kalu pjesën matë madhe tjetës. Kush nuk e gjej në pak në vend lindje? Edhe si fmi, edhe si i rritën. Që që kryese shumicën e vikendeve i kalojnë në Drenicë. Bukur. Ne këtë bashkëbisedim të onen, kemi vendos me quajt një këmbë në dramë, një këmbë në komedi. Kjo përshkak që mund të them, pjesa më e madhe ditëve tua së fundmi, marë parasysh angazhimet në punë janë kështu. Do me thënë, rolet e tua janë goxhat drastike, kur po flasim të njëjtë në kohë. Është ajo pjesa e rolet të komedisë edhe një dramë. Komplet, që pasyron, apo jo, ndështë ta më mirë dhe ma thua shte një realitet shqiptar. Ndalim të kjo komikja, e ke pas gjithmonë në dhunë ti, sepse shpesh herë aktorës e dhe mësë që ka një simpati publiku për ta nga komedit, thonë që i kanë shprej këto talentet e tyre të fshehura, që shprej fëmiris? Dhe qysh, une në shijet teme, nuk është komedia e para, nëse flasëm për filma dhe për shfaqje. Po, kështu, edhe si fëmi, jëmë konë një person, një tip, që jëmë konë bajagi e hareshëm. Jëmë konë shumicën e kohës, jam një njeri optimist, një njeri që kam qef ma shumë e kesh, se sa më konë serjez. Sa i përket shijeve kështu si aktor, une pak ma shumë e du dramën, se sa komedinë. E bjen kjo që e ke më shumë të preferuar edhe tani rullin të në angazhimin e serialit? Une për momentin nuk kam rull personal. Po, ke rullin sa dush, je në rullin e producentit, regjisorit edhe skenaristit, në këtë aspekt po. Po, si aktor po flasë, dhe ere që tash nuk më pasë një rullin, këm posë dëvogle, këm kryesisht aty, që e këm posë në dramë, këm posë dhere që ta shvesh në komedi, që une jam shumë i knoqen, po une e fulla thjesht për shijer mija, si aktor, tash edhe si skenarist edhe si regjisor, që më i me tonë. A me ndonë që publiku e dënë më shumë komedinë, se sa shdo zhanër tjetër, apo kjo është varet se qka u shërben në pjatë, që themi edhe... Janë më të letë me e pranu. Onë menaj që komedia është me e përshtatshme e momentit. Komedia është diçka që shumë a shpetë pranohet të publiku. Edhe po komedia për dalim prej dramës është se komedit zakonisht e kanë veç qatë sezon. Ma onë kryesisht komedit nëse se nuk qyren qatë sezon mo është problemet të qyren mas 2-3 vjetë e qaj projekt. Drama është e këndërta, drama mund ndodhë që për momentin nuk është që është ka të këshyret shumë, është ka pelqejet shumë. Mirë për drama e ka një veçanti që mund është me shyre edhe mas 10 vjetë, edhe mas 5 vjetë. Dramat kryesisht nuk janë të lidhë nga me ngjarjet aktuale, momentale, që gjatë që komedit në shumicin e rasës dhe mas të të na, lidhë edhe me ngjarje aktuale, ose ngjarje avore, ose edhe mujore. Po, normal, komedit janë pak ma shumë në ashta, kështë në më thonë, të preferune, të publiku është, sepse komedia dëpërton pak ma shpejt, të publiku se sa drama. Veqit, menej që drama tani ka, që ta viju si ka shumë ma besnik se sa komedia. Ma të qëndrushëm. Ma të qëndrushëm edhe nëse ata të kanë këshyrë 2-3 epizod, adhe ka përqyja ta të këshyrën deri në fund. Për komedi është pak ma ndryshe. Për komedi, boni nuk u pëlqej një... Jo, po përshamu, komedia është... Ti këshyrë 5-6 epizoda, është në zonë në dishka, së ti këshyrë 3-4, tani anisa 5 me 3-at,
Në komedi nuk është shikime hub, diçka nëse se shqyë epizodën e 7. Nuk lidhe shumë si, si shikus me, me produkten, kuptaj. Për dalim, për shambull, prej projekteve që bohen në dram, është zakonisht për cilët ngjarja për epizodës të parë deri të fundit, që sunësh me këshyre epizodën e mesit, pa janë njës me këshyre të parës. Mm-hmm. Hup fillim ande. I kam një fotografi të një prej personazheve që jam e bindur, që mos shumë të ndoshta ty të komentohet, nisur nga vetëm dy arsye, që e the edhe ti, por edhe në në pikpamje të pare kemi kuptu që publiku jon e do shumë edhe i përcjell serialet komedi në vendin ton, e besa edhe tjetra është që ka shumë investime që mësë shumë t'i bëhen në, në serialet komedi. Tash është për, për të mira, për të kesh, nuk jam unë me e vlerësua, është fatkeqësia, fatmirësisht me thonë. Qka kanë përbashkët Lota dhe Ariani te, nëse mund të them? Këmi e kështë ja. Vesh edhe më për ditë shmërisit, këmisha? Ja, ja, ja. Qërë, e këmë thonë edhe ma herët, Lota dhe Arianiti kanë edhe gjonat përbashkëta, po kemë edhe gjonat që dalojmë shumë. Po une menaj, nuk e ditash, po menaj që se edhe si Arianit, menaj që jam një patriot, një këti venit, edhe zakonisht kur Lata ka fol për pjesët e luftës, edhe për pjesët për patriotizm, kur fol, une ato monologje, ato dialogje që i bëj shumë e qef, edhe si Arianit. Shtu që menej, që nashta, që kjo është njënja prej lidhjeve që moj me posu në me Latën, si Arianit, a dalaverët e këtu. Aty jo, a? Aty jo. Po këtë pjesën se shikuesit mund tonë, pse se kjo pjesa është e përbashkët e juja? Pse i ndjen ti më shumë, se nuk ka sens me të pyet pse je patriot, edhe pse dikush e shpreh më pak e dikush më shumë, varet prej vendit edhe mundësive, situatave që gjendet, po pse ti e ndjen më shumë? Nuk e di, po më nëj, di, po une nashta është njona për arsyeve kryesore, është që une jam i prekun personalisht prej luftës të fundit, kështu që kjo mund më konë njona prej arsio, në ashtat që mëj me pas ma të potencune këtë pikë. Unë jam edhe një pasionant kështu, i luftës në Kosovë, që është bo, pasionant, së përtham kështu për mirë, se ato s'pa gjonat mira, mirë, po shumicën e dokumentarëve, debateve që janë bo për luftë në Kosovë, me nej që i gotit gjitha i këmë për cilë dhe i këshyme një farë fanatizmi edhe di edhe rrjedhjen e ngjarjeve bajagje mirë. Mendoj që nashta kjo ka ndiku që me pas një fanatizm pak ma shumë për këtë vend. Për ata që nuk e din, neve kemi marrë të drejtën me qenë se kemi pa në një postim të ndim publik në rrjetin social. Këtë shkrim, këtë fotografi të ndën, duke ju referuar, pa duke shkruar për babin të nda. Po. Të cilin, si që ke shkruar, nuk ja kujton zonin, vetëm ftyrën. Po, e vërtet. Ti ke qenë 5 vjeç? 5 vjetë e gjysi këm pas, kur kanë do dhe rastit e na, 98-ën. Edhe mo prej ati momentin nuk është që kejmë në informacion një qëka për ta. A kujton diçka, apo mosha e vogël të ka bo? Me thonë drejten, kam shumë pak kujtime, edhe disa kujtime që i kam janë kryesisht një gullune. Sigurisht për shkak të moshës, kam qenë shumë i vogël. Mirë po për shembull rastin kur ka ndodhë, e moj men bajagi mirë. Po kështu kujtim diçka të veçantë me to nuk kujtaj. Sigurisht që kam, po unë si kujtoj, se normale. Për shkak moshës që më konë shumë i vogël. Fatkeqësisht nuk kam, me thonë drejtën, asë shumë fotografi i tina, përveç këtë foto dhe një dy tjera e kam. Një video në qizim e kam veç. Gjitha foto që i këna pos me to, kur në kanë kollë shpinë, dhe më onë janë kollë dhe kujtimit, janë kollë fotografit, janë kollë ato që i këmë pos. One nuk kam asë një foto me babën. Po, duke që i kënë gjo shumë.
Ndër vite a keni marrë ndonjëherë ndonjë copës informacioni, ndonjë qoftë nga institucionet apo dikush tjetër për fatin e tij? Për fatin e tij edhe të tjerëve që janë njëjtën rast, nuk kemi marrë asnjë informacion zyrtar. Po, as edhe ju zyrtar, na kena marrë informacione, kanë ardhur njerëz që na kanë thonë të lëfar informacione, të lëfar fjale, po që kanë rezultu që janë, nuk janë të vërteta, janë gënjeshtra. Po kështu diçka zyrtaresht, absolut jo. Televizioni, Kovavizioni, para nëse zgabaj 2015-16, e pa të bo një rubrik për zëvendës komandantën e policisë në drejnë asë që ka qenë. Edhe, si pas ulitimit tyne, ka dollë që ajo është gjallë, është në Sërbi, është të punu prapë si policë. Ne kemi paraqit shumë akuza, se qajnë ato neoleks, mirë, po kanë rezultu të pasukseshme. Kam bisedu edhe me grupin që është grupi parlamentar për personat pa gjetur, shumë dhe huëti që është. Aty edhe me te kom bisedu edhe ka thonë që e kena të prioritet këtë rast. Mirë, po pa dhonë Sërbia informacion, nuk mund me bëkur gjë. Dhe në fakt, drejtësia për të zhdukurit në periudhën e luftës kërkohet vazhdimisht, se a ka vend për të kërku ma shumë për institucioneve dhe a ka pak naci prej familjarëve dhe gjithë njëve si popull, po, duhet kemi për çdo ditë edhe të themi biles edhe publikisht, sepse duhet jo vesh në të thonë, po edhe me u bo prioritet i gjithë se cilit prej nesh. Po kjo, unë nuk jam shepër të madhe institucioneve tona, se ka që kanë mundësi me bo, ma shumë nuk kanë mundësi, po institucionet ndërkombëtare menoj që kanë mundësi me bo ma shumë, sidomos në rastin tonë, ku rasti jonë është, ka ndodhë bajgi me vijë institucionale, nuk është diçka që ka ndodhë më sheft, ose ka ndodhë me grupe parlamentare, me grupe paramilitare të maskuma, ose që apë dijone. Dhe na është ditë kush e ka dhe heqë operacionin, e ditë cilin njësit, është ditë gjithë shka. Po, bile nëse nuk ka bëj, që shkam informata kështu, është prej rasteve të para që kanë fillu me gjithdukën. Po, deri tani the që diçka tjetër zyrtare nuk është se, nuk është se keni kosë. Jo, nuk ka që 26 djetë, 27 bëhen në majë, o nuk ka kështu. E me bindur që sa do goditje që duhet këtë qenë për krejtë familjen, sigurisht, andej nana është dashur që ta ketë atë barën dhe tjetë shtylla kryesore për juve, edhe ju ta keni një lidhje matë forta. Sa jeni mundu me ja letësua, se për vështërsi më s'flasim, përsoj ajo duhet ta ketë pasë shumë shtirë, po si kanë qenë vitet e juja, të të rritjes juj, të balafaqimit që nëna ka pasë me sfidat e jetës? Po, me të thonë drejten, unë e këm pasë një fëmini të mirë. Në ashta, arsua kryesore, se unë e këm pasë këtë fëmini, është nona jam. Si fëmijën e nuk e këm ditë vështirësitë të sajna, nuk e këm kuptu. Si ke kuptu, po. Jem kanë me një botë tjetër, unë e veq e di që nuk e këm mungu kur gjë. Në ashta, nuk e këm mungu as baba, qa që e ka kryu punën nana, so që nuk e këm një edhe mungesën shumë të babës. Tash, masi edhe vetë jam bënë e prind, muj me kuptu edhe muj me imaginu se qëfar vështirësi ka posë nana në atë ku, po fatkecështu në atë ku së shqik këm ditë. Edhe nuk është që nështa ja këm letësu si fëmi me kërkesat që i këna posë si fëmi. Unë jam fëmija maj vogël në familje, po shqyqërzotit na kemi posë edhe familjarë tjerë, një gjallare, daje, teze që në kanë dihë mërë, së në kanë lënë me he keqë për shkushim. Mirë, e bukura është që edhe saherë kam pasë edhe në studio, në fakt, misafirë të cilët janë po gjysh ose gjyshe, gjithmonë ma kanë thonë me që nuk kanë ndjenë ma të bukur. Bol kam dëgju për prindër që thonë s'kesh ndjenë ma të bukur, po tani kjo e gjyshërve për mduket për i kaloj i ke krejtë, që që jam bindur që edhe ajo e ka një zamër të ngrotë edhe me epitetin gjyshe dhe me aromën e fëmive për rrëtë. Po, po e vërtet, edhe ka dorë zoti dhe i rishtash një më të herë, është bo gjyshe.
duhet më bo. Shtu që dashnia asë fëmijëve, po asë edhe nipave nuk i mungon. Tash edhe ma herët që në shumë shpesh e kaloj vikendin me nonën edhe djali jem, është bëhe gje i lidhë me nonën tem, kështu që edhe asajna pja shnur zemrën edhe po knaqet. Jam e bindur. Mashallah për djalin. Shumë i bukur, kur e pash bile për herë të parë, thash, o, qa djalit bukur e pas kanë. Shumë familje e shëndosh, po duket shumë i hareshëm, duket që të kanë gjatë ty me atë që po thu prej vogël, ke qenë ma i hareshëm edhe gazmur në shpe. Êshtë e vërtej që është i hareshëm, po shumë këtë jam ka gjatë mua. Si ka arme? Troje. Troje, shumë arme i bukur. Po, për një me është djali i hareshëm, për një me është djali që edhe kjo ma shumë e dënë disponimin me qeshë, sësa momentet që janë, që nuk janë të mira, nështëta. Kryesisht është shumë energjik, edhe kryesisht është në disponim të mirë. Duket për çdo fotografie që është shumë i qeshën gjithmonë. Bashkëshortja ka profesion të ngjashëm, vjen nga fusha artit, apo një botë krejtësisht tjetër që mundet me t'i dhonë kritikat më të mira, për shembull, kur të shenë ndoni shfaqje seriale apo film? Po, faktikisht, gru në kam pri kritikve më të mlaj, edhe se di pse gru së temën nuk i pëlqej me asë një realit, dhe mund... Se? Po, se di, në ashta... Mëse ka veç formë për me të motivu ma shumë, me bua ma i mirë e ma i mirë për herë? E, nuk e di, nuk e di. Jo, gruja nuk vjen prej profesionit tem. Ka një profesion tjetër. Ka një profesion tjetër, është ka menagjimi, kryesisht. Bukur. Po, nuk është prej profesionit tem. A vjen me të po në shfaqe ose në prapaskena të gjirimeve, a hiq nuk e ka këtë interesimit? Po, në shfaqe po, në shfaqe vjen me bërësil, premierat, reprizat. Po në seriale, në shumicën e rasteve jo, sepse kapaskenat seriale, kryesisht janë matë lëshme, nuk janë shumë interesante. Bukur. Okej, shpia e madhe. Unë e nisa edhe në fillim dhe duaj që të lasim pak për këtë pjesë. Ke nisur një projekt edhe ke marrë këto tri role, mbi supe që i thashun, jo për nga... të aktruarit, po role të cilat e ka një përgjësi shumë të madhe, që në fakt janë tre individ që kryen ato punë, ti ke marë përsi për vetë. Në këtë serial, shpia madhe ti, i ke dhonë vetës qatë shumë garkes, që nuk e di e ke bo, sigurisht me vetë dëshirë, apo se pësja ke besu kërkujtë? Pse vetë producent, regjisor dhe skenarist? Po, jo, nuk është ideja që nuk e kom besu kërkujna, po... Për shumë rolin e producentu në ndoja edhe me dy veta tjerë. Unë jam bashkë producent edhe me dy tjerë. Te skenari nuk është që ndahet me dikan. Edhe ty mund shë marrë një ndimës, një asistent, skenare, sene, po kërte ki idin, do është me shkru vetë. Te regjia, kom mendu që masi përshkruj vetë skenarin, nuk është kërkush ma adekuatë sësa one me bo pjesën e regjisë, ma si veç e di saksisht edhe kërë e këmë shkrujt që akume nuë e krejtë. Këtu rolen me thonë drejten që pëjqunë role, producent, skenarist dhe regjisor, janë shumë më të fështira sësa më konë veç aktorë. Jo, përgjithsi shumë e madhe, pra ndaj thash, bile së që dita që s'ke zgjedhë të pak të në epizodat e para, të hysh edhe t'luash, edhe t'a pësh edhe aktorim, se... Po, po, unë pyti edhe gëzimi aty nërtë, edhe i tregova që t'ash jam e i edhe me lujtë mo... Ishte prua? Ishte prua. Jo, po, me qenë se, dhe gjatë, ti e ke kriju tash një imazh të publiku edhe jam familiarizu me figurën të ndër, kështu që është një loj, nëse triku që... parimisht një figure njërë për publikun tërheq pak ma shpejt masën kërë është në hapat e parë seriale, se më pas e marrin edhe me koncepte, me gjitha. Jo, ideja u konë me të thonë drejten mjë përkushtu skenarit edhe regjisë. Me lujtë edhe vetë është bajeg i problem. Se normali, regjisori duhet me najtë mas kamera. Regjisori është vazhdimisht në kontakt me aktor. Ashtë me hyë edhe me lujtë vetë aty edhe në në merku edhe me thonë drejten
nuk isha edhe shumë gëzim me hinë dhe tani edhe si aktor, se më doke që e ku më rënu vetën tani shumë. Nga rëkes, ma shumë. Apo qa dhe cilës dhe mi përkushtua, regjisa aktrimit. Njënën kemi lënë ketë se... E vërtet, kishin bejtë gjithmonë, mandej... Që ku më vendosë njëre, ku më vendosë kështu, mos me hinë me lujtë, po nuk i dihet në tardhmen. Vesh këm fillu ka pak me lakmu me dojnë me lujnë. Apo, po bukur. A na tregot pak qka si e ke mendu edhe qka flitet konkretisht në serial? Qka ke dasht i menzirë në pak më tipër? Sepse prej titullit, shpia e madhe, mund t'jep shumë opcione se qka mundet me qenë. Po që ka të bëj me familjet shqiptare, ajo po në alen me nënkuptu. Shpia e madhe... Nuk e ka kuptimin e shpis objektit, po e ka kuptimin e familjes. Në këtë serial, deri tash, e ku mendu që një rrugtim, në kohën e pa duhur, e fillën edhe shkatërën një familje. Këtë rrugtim, më ne ku më zgjedhë me konë i flamurit, i djallit madhë, aty që është, në vitin 2014-2015, kër u bo ajo ike e madhe shqiptarëve për në Evropë, e njën e prej ty ne kom vendosë më konë edhe flamuri, që e merë këtë rrugë në përmes Serbisë, Subotitës, Hungari, po që nuk i rezulta një sukses shumë. Një rrugëtim i flamurit e dëmane e qërjentën komplet një familje, sepse tash flamuri vesh e kanë arrestu policia, edhe ju ka kompliku situata me një komandant aty që e njës merët personalisht me flamurin. Këtu e këmë dërlidh pak edhe pjesët e luftës. Nuk i këmë shfaq me fotografi, po i këmë shfaq me rëfime. Këmë dasht me prejkë, në thashtë edhe ma heret, jam pak një fanatik i luftës, kështë që kam qef në projektet mija erë pasere me i fut nëse ju, me video, atëherë me të pakten me rëfine edhe pjesën e luftës. Po, në përgjësi, ka këtë temë, seriali tash majeri shpia e modhe, një familje që jenë konë mirë, jenë konë rahat, jo shumë mirë, ose jo mirë financiarisht, po të pakten e kanë pasë një harmoni. Ok. Dhe më pasë përbollen me probleme që u asilë këj personajë? Flamuri e merë këtë vendim, boba nuk është dakord, a i del pa lejen e bobës, edhe del që boba ka posë drejtë. Që shenë reagime dërri tash të njerëzve, ose pjesë marzve, ose... Reagime të njerëzve janë shumë të mira, kemi shumë mesajë, komente, janë 99% janë pozitive. Na kena pru dhe një risi edhe për ka ona e realizimit, kemi mënu me këtë kapacitet e që i kemi me realizu mirë, edhe besoj që ka dalë mirë, komendit janë të mira, tash drama nuk e ka atë... Hovin e shpejt. Atë hovin e shpejt, sikur komedia, po në menej që pak mi ka kalu për të shmeri seriali, pak ma shumë ka po sukses sa që komendu, bile tash... Pas ke qenë shumë optimist, ha? Jo, ja, jam konë shumë optimist, po të e pas parasysh, të e pas parasysh që është drama, i vinë pak ko, plus tash dhije që prej shtatorit ka shumë prodhimet e na, edhe kjo është një faktor tjetër. Mirë, po unë jam shumë i knoqën me suksesin që ka pas shpia madhe, dhe rishtash janë transmitu veç 5 epizoda, nesër transmituat e 6-ta, dhe rishtash jam shumë i knoqën. Po duke që është në rrugë drejtë, shu që uroj tjetë prej atyre serialeve me një gjatësi, edhe pse jo me një rritje edhe të kostës, edhe zgjerim halomat madhë edhe nga ona financiore, sepse e dim që investimet tila kushtojnë dhe që tjetë një serial afat gjatë e donat kontinuitetin e investimeve të veta. Nuk e di si e gjindë me këtë pjesë, a gjithë e përkrahja, a ishte e vështirë financiarisht me përmbledhë si projekt? Po, me të thonë drejtën është projekt që hynë në kategorinë e pak ma qështrajt, si sa komedit, si sa projektet e zakënshme. Mbështetje financiare nuk është që kam gjetë të sponsorat apo dhe televizionet.
Së dëmas të sponsorat nuk është edhe që kam insistu shumë ose që kam këqyu shumë, për arsye se sponsori sa do që tjetë dramën e dëmëtën shumë a shumë se sa komedinë. Në komedi, s'ko gajlë, ti mundesh me përmeni sponsor, publikut mirë kuptan, po të drama, nuk mundesh me përmeni një sponsor ku ti je me një skin që është shumë ndishme emocionale. Dhe që të me përmeni një sponsor, ti e qetë shumë jashtë. Une i ndoj përgjësit financiare dhe me dy persona tjerë, që kemi vendosë komplet me hy me kapacitetet me forca tona, të paktin këtë sezon, ndërsa për sezonin tjetër, sigurisht që na duhet edhe mbështetje edhe prej sponsora, edhe na i marveshje me televizionet. Për momentin nuk e kam nas një televizion, e transmitoj vetëm në platformën YouTube. Okej, e që në fakt duke e përsërit prapa ato, duke që e në krejt epizodi i 5 dhe risat, edhe në një platformë online si YouTube, ka arrit me tërhek vëmendje në njerëzve, kështu që jam e bindën, si që thash, është në rrugë të drejt, e kujdihët, ta ketë jetën e gjatë, dhe tjetë gjdo herë me sezonë dhe me investime me kosmat modë. Po, që të është dhe synimi jonë, na këtë sezon e kemi planë dhe kemi planifiku mi bo vetëm dumat epizoda, që i bjën dikun deri ka fundi i muajt djetor, për me vazhdu në muajin mars për sezonën e re, ose sezonën e dytë. Ti kryim zedhjet njëherë, e kemi mandej fushatën zilore, po më duke të krytë kemi umar me ato se jemi pështu. Ja, kryim dhejnë atëherë, nësë zgavojnë, zedhjet janë në shkort. Me në në shkort janë, po. Që e kryim. Dhejnë në mars e kryim. Qetësohën. Sezoni ri me qeveri 3. Qeveri 3. Arianit, falimderit shumë që irë dhe sot, ishte shumë kënaqësi me të pasën këtë pas ditën bashkëbisedim. Për ti edhe aktrimit, për ti edhe angazhimit tënd, me folje dhe për...